fol aq të dashur për shqiptarët, këto faqe në TikTok ofrojnë edhe diçka tjetër, viza për në Angli. Të paktën kështu deklarojnë, sepse e vërteta është disi ndryshe. Problemi im ka nisur në vitin 2022, nëpërmjet të rrjetit TikTok. U gënjeva nga Amarildo Jaku, jepte se baj viza për me ikë në Angli. Dëshira e këtij të riu me emrin Astrid Marku për të emigruar drejt Mbretërisë së Bashkuar ka bërë që ai të bjerë pre e një mashtruesi që i kishte premtuar lehtësira në marrjen e dokumentave. Fakt që vërtetohet edhe nga këto mesazhe që dy të rinj kanë shkëmbyer me njëri tjetrin. Pretendon dhe se të baj vizën për 10 dit, i pjesë lekve do të ndorë. Kam pi kafe, me ta i kam dërzu i pashaport me 1.000 euro, herën e parë. Herën e dytë i kam dhënë 2.500 euro, edhe i bje 3.500, kjo shumë. Gjithçka e pa dokumentuar. Gabim fatal që e bëjnë shumë persona, kur kërkojnë të zgjidhin problemin për mes sekserve, si në këtë rast. Por kjo ishte për shumën e vogël, ato të paradhënjes, në momentin që Astriti do të paguante pjesën më të madhe të lekve, disa dokumenta të lishme do firmoseshin. Kur erdhi gjoja data si del viza, ta jam gati, apo duhet lek në dorë dhe të ashtu. Thasht, baj deklarat notariale si jap këtë shumë për 3 dit. I kam dhënë 6.500 pound në emrat babës, me deklarat në bën 9.500 pound. Si u ha aty në deklarat. Pra, të dyja palët nënshkruan një kontrat në të cilën afati i likuidimit do të ishte 3 dit pas në shkrimit të saj. Praktikisht, kontrata ishte një sigures për Astritin, e cila do të zhvlerësoje me njëherë pasi ai të merte vizën e premtuar. Por ditët kalonin dhe viza angleze e premtuar nga Amarildo nuk dukej askund. Në vend të saj, vetëm premtime dhe mbajtje me shpresë. Siguron dhe kam mikun sa të ambasadë, edhe atë mikun mi kam thani që nërë ku me gjithë atë mikun të atakoj si një apin lek si ti kam dhanë, a kumëto? Jo si me fati, jo si paske pas fati, se tjeve va kam bon. Ba shputa, e lash një atë tërë mujë qëtësi, kontakti i funit me ta ka qanë që shërë në stadion. Ku Amarildo zotohet se do t'i kthej lekët, duke qënë se nuk e tërgoj dot në Angli. Fillimisht a i dërgon dy mesaje, dhe më pas e përsërit premtimin në përmjet një telefonate. Alo? Alo, përse në dhe? Si e nesër, nguen 5-6 të vinë Tirana. 3.500 euro. I di jo në edhe 6.500 pound. Bërë i di kajtë në së shakër të partijet. Në qarë ore? Po, 5-6 më shumë në mëne. Në qarë venin në instituta? Po, aty po të vion më rapa shkojmë ku dushti. Por Amarildo nuk e mbajti fjallën, pasi ai nuk doli në takim në orën 5, si që kishte premtuar. Kam shkuë, kam kërgu dhe të shpia, pesar. Se kam gjithë, zdezë, s'ka si me dole në mëtë. Kjo situatë e fshejës dhe moskëtimit të lekove nga Amarildo, vjoj për rreth një vit e gjysëm. Mashtruesi bëhet thuajse i padukshëm dhe askush nuk ka informacion për vendodhjen e tij. Gjurmët që kalon, fillimisht na çojnë në Lezhë, aty ku ndodhet familja e tij, por kuptojmë se për ta gjetur nuk do ta kemi as pak të lehtë. Amarildo, në këtu? Amarildo. Jaku. Po na thanë që jeton këtu për ne. Jo, ka ku që si jeton këtu, është jashtë. Duket që familjarët janë shumë dyshues dhe fshehin vendodhjen e Amarildos. Prandaj na duhet të hiqemi si miqtë të tij për të bindur të na japin informacione për adresën e re. A dha i diron një ton në Astir. Që ne ju pas në vëndë të adresë? Po është mi Amarildo së? Po, po nga që e jetë në diron dhe shë sako, po një dy vjetë. Amarildo ndodhej shumë pranë se sa e kishim menduar. Dhe pasi morëm adresën e sakt, na mbetet vetëm të kuptojmë arsyet, jo vetëm të mashtrimit për vizën, por edhe për moskëtimin e shumës. Jam gazetare nga emisioni Piranha, kam marrë në emër të Astrid Markut, të cili ti ke marrë 9.000 pound para një viti, me pretendimin që do ta çosh në Angli dhe nuk e ke çuar. Mund ta di pse të lutem dhe kur do ta kthesh para se ke një vit, ke bërë një deklaratë notariale? Un kam një deklaratë notariale se unë jam rregull me shtetin, a kupton? Ke rregull fare se deklarata notariale kam deri në datën 13 mars të vitit 2022 duhet t'ia kishte dorëzuar paratë. Kjo është deklarata notariale. Ke marrë 9000 pound. E di. Kuptoj. I ke kthyer ndonjë lek? Jo, nuk i kam kthyer. Si për ta dorëzuar në datë 13/10/2022? Po aty është bën i gabim nga e notaria. Çka gabimi? Për ca? Për 2 ditë? Po, e ka bërë. 2 ditë, 3 ditë. Ka qenë për 2 vjet, 3 vjet me aksyet borxhën aty. Jo, nuk ka qenë. Po, tu thot në vitin 2022 duhet të kishte dorëzuar. E shikon ndonjë korrigjim se unë s'e shoh. Jo, ky është një gabim se unë kam folur për 2 vjet ditë me ta, për mi aksyet të lek. Notaria ka bërë më natë ditë. Ja, ke marrë në 2022 do ta kthej kur në 2024, po. E kam pas me 17/2024. Po ja. Po nuk e kam provuar se e ka pas ajo. Mua s'ma vërteton dot që po ta vërtetojmë kur sjell unë ato. Po ta vërtetojmë se ka bërë sa notaria vosun.
Amarildo pretendon që është një gabim i noteres, alibi e cila mund të vërtetohet vetëm nga zyra notariale në të cilën janë bërë këto dokumenta. Në 10/3/2022 është bërë nënshkrimi midis palëve, siç kam edhe në aktin notarial i cili ka ardhur direkt nga arkiva e noterit, për shkak të një lapsusi në datën dhe jo në vitin. Data e likuidimit është bërë në të njëjtën datë që është nënshkruar edhe kjo njohje detyrimi. Data për të likuiduar realja pa lapsus ishte në datën 13/3/2022, pra 3 ditë më vonë. Në momentin që lapsusi u bë, të dyja palët ishin prezente aty dhe e kuptuan që u bë lapsusi? Jo, kanë ardhur diku të nesërmen ose të pasnesërmen. Është korrigjuar në pranitë të palëve dhe palët nuk ishin më pretendime për këtë datë. Huamarsi pretendon që viti i likuidimit duhet të ishte në vitin 2024. Ne jemi shumë të sigurt që nuk kemi asnjë akt të nënshkruar nga palët i cili vërteton një ndryshim date apo një shtyrje të këtij afatit. Në zyrën tonë ekziston vetëm ky akt notarial i cili është i nxjerrë nga arkiva dhe me korrigjimin përkatës i cili, siç thash më herët, duhet të kthehej në datën 13/3/2022. Besoj se këtu sqaruam. Diferenca është vetëm 3 ditë, nga data 10 mars deri më 13 mars 2022. Por edhe këtu, mashtruesi ka kërkuar të bëjë një manovër e cila nuk ka funksionuar. Pasi u rregullua gabimi, këto dy palë kanë ardhur më në zyrën tuaj. Pala Huadhënëse nuk është paraqitur pranë zyrës tonë, përveç palës Huamarsi, e cila pas shumë kohësh erdhi duke pretenduar që ky afat ishte më i gjatë se sa një afat treditor. Por në asnjë moment ai nuk ka përmendur që kjo datë kthimi duhet të ishte në vitin 2024 dhe jo në vitin 2022. Sërish pretendonte që ishte sërish një gabim edhe kjo datë i korrigjuar? Po. Pasi kemi sqaruar situatën me noteren, le të rikthehemi edhe një herë tek Amarildo, i cili kësaj radhe i ngret tonet dhe kërkon të viktimizohet. Ore, nuk e di se çfarë domi do më bëj streeti mu. Ka do gjona aty në Lerë se jam do konflikte të vjetra. Kështu që këtë ka streeti me mua. Po të dalim gjithë. Aty ti gjetëm me Amar lekët bosh tani. Po, atë streetin gjetëm unë jam. Kjo është bonde çka për më bën ta mu. Pra, Astriti kishte një konflikt me Amarildon dhe me që këta të dy kishin këtë konflikt me njëri tjetrin, Amarildo, ndoshta dhe për të rikthyer paqen, i ka trokitur në dera Astritit dhe i ka marrë 9500 pound borx. Ju kuptuat gjë çuna? Ore, si pëhet kjo unës? Na mësoni dhe ne se vdishim për lek? Hajt, hajt, se kanë dalë rrogat, hajt. Oh, fantastike. E ke mashtruar Astritit? Jo, se kam mashtruar fare. Je sigur? Jam shumë i sigur. Në si e njo Astritit? Po le mos si e njo Astritit. Të njo unë TikTok? Po s'kam të tërim me dhënë TikTok. Të njo unë TikTok dhe unë i kam gjitha. Që ti thua do të qojnë angjitha. Ore, mund kem dalë me shumë mi thamë edhe mund të vras. Atëherë ke dalë mesh atë? Po, kam dalë mesh. Me çfarë pretendimi jam Morel? Çfarë pretendim pyet Astritin se për çfarë kam marrë? Po mos thashë do ta çosh në Angli. Unë kam të sigurt që e kam marrë. Po jo, më unë kam sigurt se sa kam mashtruar përderisa kam firmos aty për borxh, ka firmos dhe vetë familja për borxh, unë s'e kam mashtruar. Unë kam marrë borxh. Morja kam marrë borxhun. Unë do të sjell gjithë notarit, më thoni ke zyra ku doni ju vjes, unë s'e kam problem. Domethënë ti na premton para kamerës që pas 2 ditësh do të marrë dokumentet. Si sjell zyra juaj? Ky ishte premtimi i Amarildos, që siç mund ta imagjinoni, ngeli aty, sepse nga ajo ditë ai su bë më i gjallë.